Shqipëria në PISA 2015 është një lajm i mirë për arsimin, për prindrit, për mësuesit dhe nxënësit. Raporti thekson se Shqipëria është aftë të rrisë numrin e nxënësve me rezultate të larta dhe të zvogloj dukshëm numrin e nxënësve me rezultate të ulta. Është padyshim një progres që reflekton arritjet e reformës arsimore, por mbi të gjitha është një nxitje për thelluar edhe më shumë përpjekjet dhe përballuar sfidat e cilësisë në arsim. Programi ndërkombëtar i vlerësimit të nxënësve PISA është vlerësim ndërkombëtar i standardizuar, krahasues mbi nivelin e përdorimit të kompetencave matematikore, shkencore dhe kompetencave gjuhësore të kuptosh atë që lexon nga nxënësit 15 vjeçarë.